Eliroj më ardhën. Hajde, Agnesa o përgadit me ardhë me qaj. Ka sjellë këtu në studio gota të qajet. Mirëse erdha Agnesa. Gjeta, vështë shkoj t'i marrë dhe dy gjymarë. Ke vendosë me na qitë qaj, apo pëndodhë këtu diçka tjetër? Kam vendosë me qitë qaj, Shqipa. Hajde, t'i largojmë tjetër. T'i largojmë edhe këtu gjëra, t'i kemi na disa me i kape këtu në studio. Agnesa, edhe telefonin. Se i humba edhe kamerës, o ne? Këtu jemi si në shpeton. Hajde. Qitë qaj. T'i vendosim këtu. Po e regulojmë studion, se ka arë momenti me të regu diçka shumë të bukur. E di që jeni shumë kurioz, jo vetë se është e bukur, po është shumë djetë mu përgadit, e kemi qdo ditë në kushtë shtëpiake. Qfar na ndikon qaj i rusit në lëkurën tonë? Qka na ndikon, gjithë qka na ndikon në lëkurën tonë? Vishta që është njerë e qajen, a e pinë të letë atronë? Pa e pi pak ma mesatarë, mës të pi krejt letë. Së pas ka lëshushëm, se vone këm përvlu. Hajde, që ako ka boj mirë, këto jënë qajniku i komodita home, edhe komodita këtë qajnik e ka fantastik, përshka kështë Agnes e përgadit qajnë si me vlju në shporet, edhe është shumë i përshtatë, shumë për shtëpe. Atëherë, qaji, i zi, apo qaji rusi që shqipojmë, na është pjesë për ditë shmërisë tonë, edhe për këtë arsye, vendosa dhe me silë, sepse nuk ka shpi, po më duke të na që nuk ka qaj të rusit, edhe zakonisht kur të pranë, kur përvloj ma shumë qaj, atëherë mundëm edhe me përdor për efektet të tjera. Po flasim aspari pak për konsumimin e qajit të zi, sepse krejt e dim që gjithë shka që konsumojmë në reflektan edhe në lëkurën ton, është këgja i shëndetshëm, 2 ose 3 qaja në ditë preferohen mu pi, mirë po duhet me pas kujtes përshka këtë konsumimit apo dozës sheqerit, sepse përtu i se gjithë e përdorim me mjaftë shumë sheqer, edhe atëre e përmbushim atë dozën e sheqerit të mjaftushme për organizmin ton, mirë po mundohën e që qajnë me pi me ma pak sheqer për me i marë ato efekte. Që une për pi pa asë ne sheqer. Shikoj e dhe? Doftë mirë, për çka në ndikon tjetër. Nëse nuk e keni ditë qaj, përveç konsumit mundet edhe me operdor për lëkur. Fillimisht, gjëja e pare cilja mundet me ndiku është për gjithë personat cilë të kam problemet me erën e pakëndshme të këmbëve. Kemi shumë tretmanet të ndryshme, apo edhe preparatet të ndryshme cilat kushtojnë për gjithë persona cilët kanë probleme me erën e pakëndshme të këmbëve, kjo vjen si pasoj e një problemi të lëkurës, kështu që krejt që ka na duhet është ky qaj i zi, edhe me marë një kovë, me vendosë qajnë e zi, edhe me i putë këmbët me ilonë për 15 minuta me këtë qaj, edhe me pas me i shpërlo. 3 herë brenda javës, mi aftonë ju me bo këtë rituaj, edhe do të avrini që me kokë këmbët do të shërohen, edhe nuk do të keni më probleme. Agnes, bësh një sekund, ti njoftoj publikën, mund të shkruan edhe në Klan Kosova, jemi live, dhe në ora 7 në Klan Kosova, në Facebook jemi live, po ashtu, edhe të bëni pytje nëse keni problemet të tila, Agnes, asikurisht me ato që farë kam bledhur në informacionet shumë të cilat janë, ndoshta fakte, mund të themi, supozojmë që janë të vërteta, për shkak që sigurohet edhe Agnesa, ku po i merë dhe si po i transmiton të publiku, do t'ju japim përgjigjet e duhuna. Në tjetër, është ora 10:23, shumica kanë kry mëngjesin, edhe si tradicionalisht mas mëngjesit e kanë qitë qajin, kështu që përbesoj që shumë familje janë të pi qaj si kurse na, kështu që në tjetër, mas e derë një qajin e mbetur, mirë po në dëgjoni edhe mundërni me përfitu diçka. Qka tjetër, edhim që lëkura e fytyrës është edhe si rezultat i stresit të shkaktuar, një lëkur lodhur e fytyrës është si pasoj e akumulimit të stresit, për këta arsye që a i zi ndikon edhe në qëtësimin e stresit, krahas vetive ushqyse që i ka antioksidantve, në anë tjetër është edhe një ritual relaksimi, cilin e kemi, sepse nëse pin qaj për 15 minuta apo 20 minuta, është një farloj meditimi i lojit të vetë. Por, të knaqë, përveç konsumit, qka mundëmi me bo tjetër? Gjithë persona cilë kam probleme me qiskat e syve apo me të zezën,
Unë jam personi që mas shumë t'i kam problem, po më duke... Te përbërështë atë që je ljotne, këtu janë edhe si rezultat i ljotjes së shkaktume, gjithashto edhe stresit. Krejt që ka duhet me bo është me marë qajnë pasheqer, gjitha këto tretmane për lëkur apo pastrimi lëkurës duhet me bo me qaj të zi pa sheqer, sepse më pas sheqeri mundet edhe mas me e ljon qajnë me pasat efektin e vetë në lëkur. Merë një mundën me më marë faculletat të vogla edhe me ingjy në qaj, më pas me ilon tek rrethat e syve apo tek rrejt sy me imbulu për dikon 10 ose 15 minuta edhe më pas me i shpërlo. Këtë duhet me bo para gjumit për arsye që më pas në vynë edhe një relaksim edhe një gjum i shëndetshëm. Tjetër, qka kemi? E kemi edhe për tonin e lëkurës apo densin e lëkurës. Nëse e vrim që nga lodja e tepërt e kemi një lëkur pak më të vrasht apo mundën me nadoalë dhe aknet të ndryshme, krejt që ka duhet me bo është me marë qajnë edhe me shpërlaftyrën me këtë loj qajnë. Gjithashtu, atilos shikuset, jo që në ndjekni, jeni duke pi qaj, dërgoni fotografi dhe të regona ku po pijet qaj mas shumëte. Ato ku pijet qaj mas shumëte, për pas vushtre, se krejt përmendin vushtren, vushtren, edhe në Prishtin pin qaj. Vola, edhe në pjesën e Gollakut pin tepër qaj, edhe në familjen tam pin shumë qaj. Edhe në familjen tam pin qaj, une nuk jam shumë konsumuse e qajt, mirë po jam qitëse e qajt, nuk pritoj heq me qit qaj, edhe kam qef, është një veri rituali i mirë. Në anën tjetër, mundën e pas gjithë dushit që e bani, me marë edhe qajnë mbetur, me shpërlo krej trupin, sepse kjo e ushqen trupin. Qyshe përmendëm, qaj i zi është i pasër me aftë shumë me antioksidant, kështë që marë parasysh lodjen e tepërt, edhe ndështa jo ushqysh mërinë e mirë që e kemi, edhe lëkura e trupit mundët me nau iritu për këtë arsye, pra i larkon të gjitha toksinat e trupit. Sidom, mas gjatë sezonit të verës preferohet një shpëllarje me qajtësi. Edhe fakte pa tjetër, do të zbërëm dhe disa fakte të tjera për qajnë rusit. Fakte të tjera për qajnë kemi që ullë rezikun e diabetit, një studim ka zbulu që njerëzit e mushuar në ishujt me zdek, ku veç është konsumu qaj me regull, kam pas një rezik më të ullët për të diabetit, përshka këtë konsumimi të regull të qajit. Në anën tjetër, qaj si forcan edhe sistemin imunitar, sepse ka kapacitet lartë për thithjen e radikaleve të oksigenit. E përmendëm që ullë nivellin e stresit, po pse, përshka këtë përmbajtjes L-teaninës, që ndihmon të ndjeni më të relaksuar. Gjithashtu, qaj si ullë nivellit e kortizolit, kështu që ju keni edhe kontrol më të mirë për stresin. Edhe një herë po e potencojmë që qajnë e zi për me pas krejt, këto efektet të mira duhet me konsumu pa sheqer, ose mundëni me përdor edhe sheqirna natural që sot fatë mirësisht në treg kemi shumë. Mos e ndaloni qajnë, vazhdoni ta pini edhe ta vazhdoni këtë ritual tradicional që e kemi, mirë po në mënyrë të shëndetshme për me i marë krejt efektet. Edhe njerë, pra për qëfar do problemi për lëkurën, mos o ankoni që nuk keni para për me blendo një losion ose diqka, mjafton të shpërloni fytyrën tuaj edhe trupin. Por, edhe diqka tjetër për fond, përveç lëkurës, qaj e zi ndikon shumë mirë edhe për flokët. Nëse doni të keni flokë më të shëndetshëm, edhe nëse doni që flokët e tuaj të rriten më shpejt, atëre shpërloni edhe kukën tuaj me qaj të zi. Pra, këto ishin disa fakte saj përket qaj dhe konsumimit të qaj të rusit. Një, po them, kështu një pije tradicionale shtëpive tona, ku asë një herë, asë një familje, thuaj se po them gjitha familje se ka dhe të tila që nuk e konsumojnë se kanë qef. Po gjithë ma kanë shpi për mësafer. Krejt, une si kur kom dojnë në banes, gjaja e parë që e kom blje kanë qenë gjygymat. Kom dash me pas gjygymat, nuk e di pse ta japin një farë ngrotësie, edhe pse ti e din që ndoshta s'kime përgatitur shumë shpesh, po të paktën e din që i kia aty kur do që të merë malli që osh dhe e bën qaj. Kështu që kjo është paka shumë ajo që kemi përgatitur për sot, saj përket efekteve pozitive të qaj të zi, nëse konsumohet që shduhet, edhe nëse përdoret pra për lëkur. Këto është në disa informacione shumë, ju thash është informacioni dobeshëm për krejt ju që keni probleme të tila. Poftë mirë qaje. Alim deret. Hajde t'ja bujmë njëna tjetërës gëzuar, t'i thejmë regullat e pirjes qajet. Gëzuar. Gëzuar.
na dërgoni fotografi, edhe unë Agnesa pe bojmë një foto të piqaj, po e lansojmë të kura shtot, pa tjetër, ju që në ndyqni nga shtëpia, ju që në ndyqni nga shtëpia, në dërgoni fotografi ku po pijet qaj i rusit mas shumë të sot. Edhe, Agnesa, mërë qajen? Qajen e kom këto. Edhe gjygjumat atë, hajde.